mbreti i ri i Arabisë Saudite Salman zotohet se do të vazhdojë politikat e mbretit Abdullah, i cili u varros sot në kryeqytetin e vendit Riad. Udhëheqësi i separatistëve prorus thotë se nuk do të kërkojë mbajtjen e bisedimeve të reja të paqes me qeverinë ukrainase, në të kundërtën u zotua për të fituar territore të reja. Skadon afati një kërkesë ndaj Japonisë për t'i paguar 200 milion dollar militantëve të Shtetit Islamik me kushtin e lirimit të dy shtetasve japoneze të marrë peng. Mbroma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditare, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni disa kronika nga rajoni. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, tha në Prishtinë se terrorizmi është kërcënim për të gjithë dhe duhet luftohet nga të gjithë, ndërkohë që Parlamenti i Kosovës miratoi në parim me shumicë votash ligjin për ndalimin e qytetarëve të Kosovës që të marrin pjesë në luftra të huaja. Do të njohim sot edhe me mendimin e ekonomistëve nga Shqipëria lidhur me masën e marrë nga Banka Evropiane që sjell zhvlerësimin e mëtejshëm të euros. Ata komentojnë për ndikimet që mund të ketë kjo në tregun e Shqipërisë. Do të kemi edhe një material mbi zgjedhjet parlamentare në Greqi, në një kohë që vendi vuan prej 6 vjetësh nga një recesion i thellë që e ka goditur rënd ekonominë. Anketa tregojnë se partia e Majt Syriza pritet të korrë një fitore të qartë në këto zgjedhje. Mbreti i ri i Arabisë Saudite Salman u zotua se do të vazhdojë politikat e mbretit Abdullah, i cili u varros sot në kryeqytetin e vendit Riad. Arabia Saudite nuk humbi kohë për të emëruar mbretin e ri dhe princin e ri të kurorës, për siguruar një tranzicion të qetë dhe për të shuar shqetësimet rreth një paqëndrueshmërie të mundshme të dinastisë. Mbreti Abdullah, i cili vdiq sot herët në mëngjes, u vu të prejë në një varë pa shenjë pas një ceremonie të thjeshtë ku morën pjesë krerët më të lartë të botës arabe dhe muslimane. Abdullah u ngjit zyrtarisht në fron në vitin 2006, por faktikisht ai kishte qenë krye të mbretërisë që prej vitit 1995, kur para ardhës së tij dhe vëllai nga i ati, mbreti Fuad, pësoi hemoragji që e la fizikisht të paaftë. Abdullah mendohet ketë lindur në vitin 1924. Kur ai arriti moshën e pjekurisë, në shkretëtirën saudite u zbulua naftë dhe vendi u shndrua gradualisht në eksportuesin kryesor të naftës në botë, duke i sjell pasuri të mëdha familjes mbretërore. Pasi mori frenat e pushtetit, ai ndërmori hapa të papara për të modernizuar mbretërinë konservatore. Grave i u dha një zënë politik dhe për herë të parë këtë vit, ato u lejuan të votojnë në zgjedhjet lokale. A i themeloj gjithashtu një universitet të stilit perëndimor, ku studentët e të dyja gjinive mësoni në klasat të përbashkëta. Muzika, më parë ndaluar, filloj të dëgjoj në televizionin dhe radion saudite. Reagimet nga udhëheqësit botëror për vdekjen e mbretit Abdullah nuk kanë munguar. Presidenti Amerikan Barack Obama ofroi ngushëllimet e tij personale dhe të popullit Amerikan ndaj popullit saudit dhe familjes mbretërore. Ish presidenti izraelit Shimon Peres tha se mbreti saudit ishte një udhëheqës i vendosur. I admired his position. E admiroja pozitën e tij dhe mendoj se kjo ka ndikuar tek shumë njerëz kudo në botë. Shpresoj se trashëgimia e tij do të mbetet si një kujtim i mirë për popullin e tij dhe si faktor i rëndësishëm për të sjellë paqe në lindjen e mesme. Good memory. Shefja e Fondit Monetar Ndërkombëtar Christine Lagarde tha se ajo admironte reformat e mbretit Abdullah për te reformave të tij ekonomike. Shumë shpesh Arabia Saudite është portretizuar si një vend ku gratë nuk luajnë të njëjtin rol, por madhëria e tij ishte i vendosur ta ndryshonte gradualisht këtë gjendje. Pavarësisht reformave në vend dhe politikave të moderuara ndërkombëtare, grupet e të drejtave të njerëzit vazhdojnë ta kritikojnë Arabinë Saudite. Ata thonë se grave atje ende u mohojnë shumë nga të drejtat themelore. Disidenca nuk lejohet, fjala e lirë mbytet dhe krimi ende ndëshkohet me dënime të tilla ekstreme si prerje koke. Vëllai nga i ati, mbretit Abdullah, princi Salman, është tani udhëheqësi i ri i Arabisë Saudite. Në një fjalim drejtuar vendit, ai u zotua se do ta mbaj Kur'anin në qendër të sistemit ligjor dhe do të vazhdoj politikat e paraardhësit të tij. Towards energy market stability. E ardhme politike e Jemenit ka mbetur e pasigurt pasi parlamenti vendosi sot të mblidhet të dielën për të diskutuar nëse duhet ta pranojë dorëheqjen e presidentit Abdrabuh Mansur Hadi.
Presidenti dhe qeveria e Jemenit e dhanë dhe dorëheqjen. Kjo situatë vjen pas një konflikti mes presidentit dhe milicisë Huthi. Milicia rrëfon ndërtesat qeveritare në kryeqytet të Hënën me kërkesën që projekt kushtetuta të ndryshohej. Duke u bazuar në një njoftim në Facebook të kryeministit Khaled Bala, agjencia Reuters e citonte atë të thonte se qeveria nuk do të përfshihet në një qorsokak politik jo konstruktiv. Sot në kryeqytetin Sana pati protesta të vogla kundër grupit Huthi, por situata atje ka qenë relativisht e qetë. Dje në Sana, i dërguar i Kombeve të Bashkuara Jamal Ban Omar tha se kriza politike do zgjidhet vetëm nëse grupet rivale respektojnë marrëveshjet e arritura më parë që kërkojnë bashkëqeverisjen e dy grupeve rivale dhe që t'i jepet fund dhunës. Sot skadoja fati i kërkesës që grupi Shteti Islamik i kishte vënë në Japonisë për të paguar 200 milion dollar në shkëmbim të lirimit të dy pengjeve japoneze. Nuk ka ende ndonjë informacion lidhur me fatin e dy burrave. Nëna e njërit prej pengjeve ju lut sot qeverisë japoneze të paguajë shumën e kërkuar nga xhihadistët për të shpëtuar jetën të birit. Militantët e Shtetit Islamik publikuan të martën një video ku thonin se do t'i vrisnin dy pengjet Goto dhe Haruna Yukawa brenda 72 orëve, duke e lidhur kërcënimin e tyre me përpjekjet e Japonisë për të luftuar grupin terrorist. Nëna e Gotos tha sot se i biri ishte mik i fes islame dhe se ai ja kishte kushtuar jetën ndihmës për fëmijët në rajonet me luftime. Ministri i jashtëm Fumio Kishida tha sot se Japonia po ndërmerr të gjitha përpjekjet për lirimin e pengjeve, por nuk do dorëzohet përpara terrorizmit. Udhëheqësi i separatistëve të mbështetur nga Rusia në Donetsk, në lindjet e Ukrainës, tha sot se nuk do të zhvillojë më bisedime paqeje me Kievin, duke shtuar se forcat e tij kanë filluar një ofensivë të re ndaj trupave qeveritare ukrainase në ato rajone që nuk janë ende nën kontrollin e separatistëve. Aleksandr Zakarchenko, kryetari i Republikës së Veçshpallur të Popullit të Donetskut, tha se forcat e tij do të godasin trupat qeveritare në të gjithë territorin e rajonit të Donetskut. Forca separatiste të mbështetura nga Rusia aktualisht kontrollojnë pjesë të rajonit të Donetskut, si dhe pjesë të rajonit fqinj të Luhanskut. Gjatë ditëve të fundit, luftimet janë ashpërsuar ndjeshëm, veçanërisht në aeroportin e Donetskut. Komandanti i forcave rebele tha se trupat e tij po lëvizin tani drejt disa qyteteve. Gjatë një takimi me ndihmës së tij të lartë në Moskë, presidenti Putin fajsoi sot qeverinë e Ukrainës për shkallëzimin e fundit të dhunës në rajonet lindore, duke akuzuar atë për fillimin e një ofensive me artileri dhe avion që, siç u shpreh ai, ka shkaktuar vrasjen e 10 njerëzve, përfshirë gra, fëmijë dhe të moshuar. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për të Drejtat e Njeriut thotë se numri i të vrarëve nga konflikti në Ukrainën lindore e ka kaluar shifrën e 5000 vetëve. Parlamenti i Kosovës miratoi në parim me shumicë votash ligjin për ndalimin e qytetarëve të Kosovës që të marrin pjesë në luftra të huaja. Ligji i cili pason shqetësimet për shtimin e numrit të qytetarëve të përfshirë në luftrat në lindjen e mesme, parashet dënime deri në 15 vjet heqje lirie për të gjithë ata që marrin pjesë, organizojnë apo nxisin dhe mbështesin përfshirjen në ato luftra. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Por më parë le të ndjekim një korespondencë po nga Prishtina, ku korespondenti ynë Besim Abazi na njeh me vizitën e sekretarit të përgjithshëm të NATO-s në Prishtinë. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha të premte në Prishtinë se lufta kundër terrorizmit duhet të jetë e përbashkët, sepse ai nuk njeh kufi dhe është kërcënim për të gjithë. Sekretari i përgjithshëm i bëri këto komente gjatë vizitës së tij të parë në Kosovë, që kur mori detyrën e udhëheqësit më të lartë të NATO-s. Ai tha se terrorizmi nuk i takon asnjë kombi apo Besimi, por është kërcënim për të gjithë. And especially the returning foreign fighters are posing a threat. Po saqërisht luftëtarët e kthyer paraqesin kërcënim për të gjithë ne, për shtetin e rajon, për të gjitha vendet evropiane. Ne i pam sulme terroriste në Paris ditë më parë ndaj njerëzve të pafajshëm. The attacks were also attacks on our core values of the freedom of speech. Sulmet ishin po ashtu sulme mbi vlerat tona themelore të lirisë së fjalës dhe shoqërive tona të lira të hapura, tha zoti Stoltenberg, duke bërë thirrje për luftë kundër çdo forme të terrorizmit. Ai vlersoi miratimin e ligjit nga Parlamenti i Kosovës kundër përfshirjes së qytetarëve të saj në luftrat e huaja.
Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, cili takoi trupat e KFOR-it dhe udhëhecit më të lartë të Kosovës, tha se nuk i takon kësaj aleancë të vendosë për shndërrimin e forcave të sigurisë në forcat armatosura, një synim kryi autoriteteve të Kosovës. What I can underline is that whatever you decide to do, you should do it in a way that doesn't create new tensions. Ajo çfarë mund të nënvizojë se çfarëdo që vendosni të bëni duhet ta bëni asisoj që të mos krijojë tensione të reja, që nuk nxitë jo qëndrueshmëri dhe ta bëni asisoj që të jetë në pajtim me ripajtimin etnik dhe me qasje pragmatike e të pjekur politike, tha ai. Beogradi, cili vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës dhe serbët lokal nuk e shohin me sy të mirë synimin për ngritjen e forcave të armatosura. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa tha se ato forca do të jenë interesin e të gjithë qytetarëve pa dallim dhe do të shërbejnë atyre në tërë Kosovën. Ne do të bëjmë përpjekje që të arrijmë pajtueshmërinë e brendshme që të gjithë qytetarëve, të gjitha subjekteve, edhe të serbëve, që forcat armatosura të Kosovës të bëhen me pëlqim të plot në interes të gjithëve dhe të shtrihen në tërë territorin dhe për këtë do të punojmë. Aktualisht mbi 5000 trupa të NATO-s kujdesen për sigurinë në Kosovë, ndërsa prania më të shme tyre, tha sekretari i përgjithshëm, varet nga vlerësimet që do të bëhen për sigurinë dhe qëndrueshmërinë në Kosovë dhe në rajon. Për Zërin Amerikës, Besim Abasi, Prishtinë. Parlamenti i Kosovës miratoi në parim me shumicë votash ligjin për ndalimin e qytetarëve të Kosovës që të marrin pjesë në luftra të huaja. Të ndjekim prollësi korrespondentin ton në Prishtinë, Leonat Shehu. Parlamenti i Kosovës me 74 vota për dhe 12 kundër miratoi në parim të premtën projekt ligjin që synon parandalimin e qytetarëve të Kosovës që tu bashkohen luftëtarëve jashtë vendit. Projekt ligji parashet dënime prej 6 muaj deri në 15 vjet heqje lirie për të gjithë ata që marrin pjesë, nxisin apo ndihmojnë përfshirjen në luftrat e huaja. Hartimi i këtij projekt ligji pasoi shqetësimet në rritje për përfshirjen e shqiptarëve të Kosovës në luftën e Sirisë. Agjencitë e zbulimit thonë se disa qindra shqiptar nga Kosova, Shqipëria e Maqedonia mund të kenë shkuar në Siri për të luftuar, ndërsa askush nuk ka numrat të saktë të tyre. Mbi 20 qytetarë të Kosovës besohet se kanë humbur jetën në luftrat në lindjen e mesme. Ministri i Jashtëm i Kosovës, Hashim Thaçi, tha se ligji është bashkëkohor dhe është kërkesë e kohës për të përballur me kërcënimin e përmasave globale. Sipas tij, numri i individëve nga Kosova që kanë shkuar në Siri dhe Irak është shqetësues. As Kosova, si kur shumica vendeve në botë, nuk kanë qenë imune në këtë drejtim. Prandaj edhe implikimet e këtyre luftëtarëve janë të shumta. Ata shkaktojnë një bartë të madhe shtetit të ri të Kosovës, duke u përfshirë në konflikte ku kryen krime kundër njerëzimit dhe dëmtojnë rënd imazhin e vendit tonë. Projekt ligj është kundërshtuar nga lëvizja vetëvendosje, e cila tha se ai është shumë i përgjithësuar. Kryetari kësaj lëvizje Albin Kurti tha se ai duhet të jetë më i qartë dhe më i saktë. Një ligj nuk bëhet për një situatë të veçuar diku në botë pa e shkruar këtë gjë në mënyrë të qartë dhe të saktë. E gjithë kemi parë që Siria dhe ISIS-i askund nuk përmenden në këtë projekt ligj, prandaj edhe pasojat e këtij projekt ligji kanë karakter të përgjithshëm e jo të veçantë. Në mars të vitit të kaluar, Parlamenti i Kosovës miratoi në lexim të parë këtë projekt ligj, por leximi i tij i dytë u pamundsua me që vendi shkoi në zgjedhje të jashtëzakonshme parlamentare. Krahas aspektit ligjor, autoritetet po u bën thirrje qytetarëve të Kosovës që të shmangin çdo përfshirje në luftrat në lindjen e mesme. Thirrjeve u shbashkuar dhe Bashkësia Islame e Kosovës, e cila pohon se luftrat në ato zona nuk kanë të bëjnë asgjë me shqiptarët e as me besimin islam. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Ndonë se më nga dalë, moneda europiane euro, po shvlerësohet edhe në tregun e Shqipërisë. Ekspertët pohojnë se kjo është një masë e Bankës Evropiane e qëllimshme për të nxitur ekonomitë e vendeve të bashkimit evropian. Studiuesit mendojnë se në këto rrethana të reja mund përfitojë shumë edhe ekonomia shqiptare dhe se ajo preket pozitivisht nga këto zhvillime. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Dollari amerikan po forcohet në tregun shqiptar, ndërsa euro nuk po bie dhe kjo tregon pafuqinë e lekut monedhas vendase. Studiuesit e ekonomisë pohojnë se kërkesa për euro është në rritje, ndërsa remitancat po paksohen. Prandaj euro nuk po shvlerësohet, por rënja e saj do të vijë shpejt. Profesori i Universitetit të Tiranës Arben Malaj thotë se Banka Qendrore Evropiane vendosi të jetë në treg një sasi të madhe eurosh
por suksesi i kësaj mase varet nga reformat që do të ndërmarrin vendet. Zhvlerësimi i përkohshëm i euros u bë për të gjetur financime me kostot ulët, por pasi janë siguruar financimet, duhet të rritet prodhimi, thot ai. Është bërë zhvlerësimi i përkohshëm për të gjetur burime financime me kostot ulët për vendet që kanë probleme me borxhit. Është krijuar një hapësirë në kohë nga tani deri në shtator që ata të bëjnë reforma, dhe sfida kryesore që do ketë qoftë ekonomia e një vendi, qoftë biznesi do të jetë sfida e produktivitetit. Aq më tepër që ne kemi si vend, kemi një deficit të lartë tregtar, dhe aq më tepër që ne prekemi nga bashkëpunimi me Bashkimin Evropian, se janë rreth 61% të importeve dhe rreth 75% të eksporteve që vijnë nga këto vende. Vlerësimi i euros dhe inflacioni ulët mund të kthehen në burime zhvillimi për ekonominë shqiptare. Vendimi i Bankës Qendrore Evropiane që për 19 muaj të hedh në treg mbi 1000 miliard euro u mor për të nxitur dinamikën e zhvillimit të ekonomisë në eurozonë. Profesori i Universitetit Evropian të Tiranës, Ardian Civici, thotë se Shqipëria preket më shumë pozitivisht nga kjo masë evropiane. Së pari, eurozona është partneri jon tregtar kryesor, dhe natyrisht nëse euro do jetë më e zhvlefsuar, importet tona nga eurozona do jenë më të lira. Europa është në deflacion, po dhe Shqipëria në fakt me shifrën e fundit dhjetorit me një inflacion 0,7% është shumë rrezikshme që të mund të ketë një krizë deflacioniste. Në këtë sens, duke importuar nga Europa një inflacion më të lartë, në fakt dhe ne ndikojmë pozitivisht dhe në stabilitetin e çmimeve inflacionin në Shqipëri. Rivlerësimi i dollarit mund të sjellë efekte pozitive tek eksportuesit, thon studiosit, por godet importet dhe ata që kanë kredi në dollar. Profesor Alben Malaj thotë se Banka Qendrore e Shqipërisë nuk ka hapësirë për të ndërhyrë, por kompanitë shqiptare kanë më shumë mundësi për të përmirësuar punën e tyre. Zhvlerësimi i monedës euros me idenë me objektivin kryesor që të nxisë eksportet e vendeve të eurozonës, normalisht do të ketë një impakt jo pozitiv në eksportet tona, kështu që ne do të duhet të shikojmë të gjitha analizat që duhet bëjë qeveria për uljen e barriera pengesave, lehtësimin e importit teknologjive të reja, sepse sfida përfundimtare që do të mbetet për biznesin shqiptar në rritjen e eksporteve nuk do të jetë ballafaqimi jonë me luhatet e euros, por do të jetë ballafaqimi jonë me rritjen e produktivitetit të kompanive tona në tregje që hapet, por janë më konkurruese. Studiosit pohojnë se mbi 35% e ekonomisë shqiptare është euroizuar, shumica e blerjeve të mëdha bëhen me euro, mbi 70% e qytetarëve kanë marrë kredi në euro, por pagat i marrin në lek, ndaj një euro më e dobët do të shtojë blerje, do të lehtësoj kreditë e këqija dhe kostot e borxheve private dhe shtetërore, thotë drejtuesi i Universitetit Evropian të Tiranës, Ardian Civici. Natyrisht që shikoj pozitive, sëpse edhe për vete ekuilibrat ekonomik, politik dhe financiar të Bashkimit Evropian, tashmë jo thjesht Shqipëria, jo thjesht Ballkani i vogël, po Europa e Jug-Lindore po kuptohet që ka një peshë të rëndësishme që nuk mund të nënvlerësohet. Pra, nuk bëhet fjalë thjesht për një dashamirësi në kuptimin e fjalës si një lloj mëshire ose mbështetje për një vend vogël që ka probleme, po shikohet si një kooperim dhe bashkëpunim me një hapësirë që shumë shpejt do jetë Europë. Zhvlerësimi i euros është një politike qëllimshme e eurozonës, sepse ekonomia evropiane vazhdon të mbetet problematike. Parashikimet për rritjen ekonomike janë pesimiste, ndërsa inflacioni është në kufit minimal dhe në prag të deflacionit. Në një vit e gjysëm, më thon studiosit, Shqipëria mund të përfitojë investime, të rritë ekonominë dhe prodhimin vendas. Deri tani Shqipëria shihet si pjesë e murit rrethues të eurozonës, thon analistët, por Bashkimi Evropian ka kuptuar se bashkëpunimi më i madh me Evropën Jug-Lindore është një mundësi e madhe zhvillimi për të dyja palët. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Sot u përkujtua në shkrel të Malësisë së Madhe 70 vjetori i kryengritjes antikomuniste të Malësisë së Madhe, e cila shënohet si e para kryengritja antikomuniste në Shqipëri. Me këtë rast, komuna e Shkrelit nderoi disa prej luftëtarëve, të cilët u ngritën të parët për të kundërshtuar regjimin komunist që po vendosej në Shqipëri. Korrespondenti ynë Pëllum Sulo ishte sot në komunën e Shkrelit, prej nga na dërgoi këtë kronik. Në qendër të komunës së Shkrelit u përkujtua sot 70 vjetori i kryengritjes antikomuniste të Malësisë së Madhe, kryengritje kjo e cilësuar si e para në Shqipërinë pas luftës. Përfaqësuesit vendor të Malësisë së Madhe së bashku me banorët vendosën kurora në memorialin kushtuar 46 martirëve të komunës së Shkrelit, të pushkatuar apo të vdekur në burgjet e regjimit komunist. Komuna e Shkrelit sot në kuadrin e 70 vjetorit kryengritjes para antikomuniste në Evropën Lindore të Malësisë së Madhe, ku sot në rënë me disa nga figurat kryesore të kësaj kryengritje. Shkreli ka qenë një nër trevat tradicionale liridashe, jo vetëm në lëvizjen e kryengritjes, por gjatë gjithë kohrave, Shkreli ka qenë
ka qenë një shprehje e shpresës për liri, jo vetëm për Shkelin, por edhe për Malsinë e Madhe, për gjithë Shqipërinë. Ndërsa për kryetarin e komunës e Kastratit, Viktor Popaj, kryengritja antikomuniste e Malsisë e Madhe është një nga ngjarjet e rëndësishme të kësaj krahine, pasi dëshmoi për qëndresën e malësorve për balë regjimit komunistë të kohës. Sot është një datë e shënume, që 7 vite më parë, u bën lufta e parë antikomuniste jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Evropën lindore, me qendrën Kastrat, Shkëllë dhe Kelmen, që ra 167 burra, dhe ne, si pasardhës të tyre, duhet të kujtojmë këtë datë në shenjë mirënjohje, sepse kundërshtuan sistemin barbar monist asaj kohë. Gjatë takimit përkujtimor në 70 vjetorin e kryengritjes së Malsisë së Madhe, banorët e zonës vlerësuan qëndresën e të parëve të tyre, si dhe apeluan që brezi i ri i Malsisë të përcjellë traditat liridase dhe antikomuniste të Malsisë së Madhe. Kryengritja e Malsisë së Madhe lindi si rezistencë për të kundërshtuar forcën e rrunshme slave komuniste që kishte mësuar Malsinë me terrorin më të madh. I lutem brezit të ri, mos pranoni klonimin, pastrimin e trunit. Mos e pranoni, sepse edhe në për shkolla sot historia nuk lexohet ashtu si ka kënë si jashtë. Nuk ka një tekst që thot ngjarjet e Malsisë së Madhe ose Shqipërisë. Në 70 vjetorin e kryengritjes antikomuniste të Malsisë së Madhe, komuna e Shkrelit nderoi sot me tituj disa prej prizve të kësaj kryengritje, e cila ka lënë gjurmë në historinë e treve së Malsisë. Dy vjet më parë, presidenti i Shqipërisë nderoi Malsinë e Madhe me titullin deri i kombit për vlerat e larta atdhetare si vatër e pashuar e kryengritjeve antiosmane, por edhe për kryengritjen e parë antikomuniste. Për Zërin e Amerikës, nga komuna e Shkrelit, Pëllum Sulo. Në Greqi zhvillohen këtë javë zgjedhjet parlamentare në një kohë që vendi vuan prej 6 vjetësh nga një recesion i thellë që e ka goditur rënd ekonominë. Me gjithë përpjekjet e pashembullta të eurozonës për të mbështetur Greqinë në këtë situatë të vështirë, duke dhënë kredi me vlerën e mbi 270 miliard dollarëve, problemi i borxhit grek mbetet i pazgjidhur. Anketat tregojnë se partia e Majt Syriza pritet të korrë një fitore të qartë. Kryeministri Samaras, mandati të cilit duhet mbaronte në vitin 2016, u detyrua të shpallte zgjedhjet parakoshme kur partitë opozitare nuk mbështetën kandidatin e tij për president në një numër votimesh në parlament vjet. Το να δημιουργήσεις δηλαδή προϋποθέσεις για άνευ λόγου αναταράξεις. Κρίμη η κούστευε për riorganizimet panevojshme dhe ballafaqimi me Evropën kundër interesave kombëtare do të jenë veprimet më të këqija të mundshme në këtë kohë kur kemi filluar të dalim nga kriza. Ne do të dalim plotësisht nga kriza pa luhatje të tilla, pa absurditete të kësaj natyre. Partia Syriza ka zhvilluar fushat intensive kundër politikave të kryeministrit Antonis Samaras, me thirrjet që eurozona t'i fal Greqisë gjysmën e borxhit që ka marrë që nga viti 2010. Udhëheqësi karizmatik i Syrizës, 40 vjeçari Alexis Tsipras, ka kërkuar zhvillimin e konferencës së vendeve të eurozonës me terma lehtësuese për Greqinë, të ngjashme me ato që u zbatuan për Gjermaninë pas luftës së dytë botërore. Nikos Papas është shefi i stafit të zotit Tsipras. Ka politika që nuk krijojnë deficite dhe nevojë për kredi të reja, është e drejta juaj sovrane për t'i zbatuar ato. Ka çështje lidhur me marrëdhëniet e Greqisë me partnerët e saj, që ne jemi të gatshëm t'i diskutojmë dhe të gjejmë një zgjidhje evropiane. Çështja madhore në marrëdhëniet me partnerët tan është borxhi. Popullariteti i partisë Syriza është një rezultat i vështirësive që ka sjell kriza dhe masat shtrënguese të zbatuara nga autoritetet në Athinë. 6 vitet e fundit kanë qenë tepër të vështira për Greqinë. Vendi ka papunësi në masën 25%, një pjesë e madhe e papunëve nuk marrin asistencë dhe 3 milion grek nuk kanë sigurime shëndetësore. Andreas Siculis instalon tavane të varura. Gjatë viteve të fundit, kontratet e punës për të kanë qenë shumë të ulta dhe e kanë detyruar Andreas të shkurtoj shumë shpenzimet personale, madje të hyjë edhe në borxhe. Shpresoj se zgjedhjet e reja do të ndryshojnë diçka për të mirë dhe do të jem në gjendje të filloj të paguaj borxhet pasi nuk më pëlqen qyli. Dua të paguaj, por nuk kam para.
μπαταχτσής, θέλω να πληρώσω, αλλά δεν έχω. I think we're looking at three different scenarios. Bashkimi Evropian po i ndjek me vëmendje zhvillimet në Greqi. Partnerët e kanë bërë të qartë se nuk duan tërheqjen e Greqisë nga eurozona. Sipas analistëve në Athinë, edhe vetë Syriza nuk është e interesuar ta bëjë një gjë të tillë. Shtëpia e Bardhë njoftoi se presidenti Obama nuk do të takohet me ministrin izraelit Benjamin Netanyahu, kur ai të vinë në Washington për të mbajtur një fjalim në Kongresin Amerikan. Kryetari i dhomës së përfaqësuesve, Republikani John Boehner, e ftoi zotin Netanyahu pa u konsultuar paraprakisht me Shtëpinë e Bardhë. Ftesa shihet si një ndëshkim nga Republikanët në Kongres ndaj diplomacisë së presidentit Obama për programin bërthamor të Iranit. Presidenti Obama dhe kryeministri i Izraelit Netanyahu nuk bien dakord për mënyrën më të mirë për të ndaluar Iranin të prodhojë një armë bërthamore. Zotin Netanyahu është skeptik për diplomacinë ndërkombëtare të zotit Obama. Ndërkohë që bisedimet me Iranin pritet të rifillojnë në muajin shkurt, disa udhëheqës në Kongresin Amerikan janë duke humbur durimin. Kryetari Republikan i dhomës së përfaqësuesve, John Boehner, befasoi duke ftuar udhëheqësin izraelit të flasë në Kongres, siç u shpreh ai në lidhje me kërcënimin e programit bërthamor të Iranit dhe Islamin Radikal. I did not consult with the White House. Nuk u konsultova me Shtëpinë e Bardhë. Kongresi mund ta marrë vetë këtë vendim. Ekziston një kërcënim serioz në botë, të cilin presidenti thjesht anashkaloi. That exists in the world. And the president last night kind of papered over it. Një zëdhënës i Shtëpisë së Bardhë tha se presidenti nuk do të takohet me zotin Netanyahu për shkak të afrimit të zgjedhjeve në Izrael në muajin mars. Kryetarja e Demokratëve në dhomën e përfaqësuesve, Nancy Pelosi, gjithashtu ngriti pikpyetje në lidhje me kohën e vizitës. Kjo paraqitje do të ndodhë 2 javë para zgjedhjeve në Izrael. Nuk mendoj se kjo është diçka e përshtatshme për asnjë vend. Sekretari i Shtetit John Kerry u përpoq të ulte efektet e asaj që shikohet si qortim ndaj presidentit Obama. We welcome the Prime Minister of Israel to come and speak in America. Ne e mirëpresim kryeministrin e Izraelit të vijë dhe të flasë në Amerikë në çdo kohë. Është qartësisht e pazakonshme të mësojmë për këtë ftesë nga zyra e kryetarit të dhomës së përfaqësuesve. Megjithatë, të gjithë dinë se çështja e Iranit është në mendjet e shumë njerëzve. Presidenti ka një plan për të mos lejuar Iranin të prodhojë një armë bërthamore, tha zonja Pelosi, dhe Kongresi duhet të shtyjë propozimin për të votuar mbështetjen e sanksioneve kundër Iranit. It may or may not succeed. Negociatat mund të dalin me sukses ose jo, por nuk duhet të dështojnë pse Kongresi dëshiron të tregoj muskujt pa arsye. Senatori Demokrat Robert Menendez nuk është dakord. Irani duhet të jetë i ndërgjeshëm se do të ketë pasoja nëse kjo dështon. Disa prej nesh tashmë besojnë se këto pasoja duhet të jenë sanksionet shtesë. Steve Billet i Universitetit George Washington thot se Kongresi ka një rol për të luajtur në formimin e politikës e jashtme të Shteteve të Bashkuara, por se përfshirja e tij mund të komplikojë diplomacinë në zhvillim. I'm not quite sure how all this plays out when it comes to the negotiations. It's clearly a confounding variable. Nuk jam shumë sigur se si do të ndikojë kjo tek negociatat. Është qartësisht një element gatërrues për njerëzit që zhvillojnë negociatat që të kenë edhe këtë lloj ndikimesh mbi kokë. Kur Kongresi imponohet në një situatë të tillë, në të vërtetë shton pasigurinë. Në një artikull jo të zakonshëm në gazetën The Washington Post, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian, Gjermanisë, Francës dhe Britanisë thonë se sanksionet shtesë në Iranit do të rrezikonin përpjekjet ndërkombëtare në një moment kritik. Ata i bën thirrje të gjithëve që të japin një shans diplomacisë. Ishte ky ditari ynë për sot, natën e mirë dhe miru pafshim. Je suis Lina Armoudou avec Africa 54. Vous êtes sur La Voix de l'Amérique. Suivez-nous sur facebook.com/La Voix de l'Amérique.